Policia ka pitonin 3-6 metra, të gjetur duke rrëshqitur në rrugën e qytetit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Policia në Angli ju përgjigj një thirrje të pazakont kur një piton burmes 3-6 metra shuvure duke rrëshqitur në një rrugë të qytetit. Policia e West Midlands tha në një postim në Instagram se oficerët nuk tronditën lehtësisht kur bëhet fjalë për t'ju përgjigjur thirrjeve të pazakonta dhe thirrja në orën 1:30 të mëngjesit për një gjarë për 3 metrash në mes të rrugës Harold të West Bromwich ishte me të vërtetë e pazakon. Policia postoi një foto që tregonte disa oficerë duke punuar së bashku për të mbajtur pitonin e verdh. Ne ja dolëm të shpëtonim në mënyrë të sigurt gjarprin dhe ta fusnim në furgonin ton pa shumë rrëshqitje, thuaj në postim. Gjarpri më pas u transferua në një spital veterinar aty pranë për kujdes gjatë natës. Origjina e gjarprit është e paqartë, por pitonet burmez, vendas në azinjë juglindore, janë kafshë shtëpiake të zakonshme në Angli.